Përshëndetje të gjithëve, live nga ekrani News 24, mirëse vini në Euromania dhe për ditën e sotme. Ky Euro 2020 na ka ardhur në një version thriller, në fakt me shumë dramë, emocione, surpriza që askush nuk mund të imagjinonte. Kemi parë të bien dal nga dal përfaqësuese të mëdha, si fillim ishte Holanda, më pas Portugalia, kampionja në fuqi e Europës, mbrëm pam të skualifikojë Franca, kampionët e botës, nuk e dim ç'do ndodh më tej. Sot kemi një tjetër sfidë epike në orën 18:00, luhet Angli-Gjermani në Wembley. Emocionet forta parashikohen, por nga ana tjetër sikur emocionet nuk kanë shumë peshë, pa kujtesë dhe pa memorie. Ne përpiqemi që në Euromania të sjellim gjithmonë personazhe që i kanë dhënë shumë futbollit shqiptar, personalitete të pazëvendësueshme dhe një prej tyre, ndoshta më të madhin të gjitha kohërave, kam kënaqësinë ta kem sot në studio Sulejman Demollari me ne. Faleminderit shumë që je. Faleminderit juve, përshëndetje. Është gjithashtu edhe trajneri mirë njohur, mik i përhershëm i emisionit, Julian Ahmataj, mirëserdhe Juli. Përshëndetje, mirë se gjithë. Mirë, e nisim profesor sigurisht me historinë që të ndjek gjithmonë dhe jo vetëm historia, të gjithë ne pastaj, sa herë që flitet për kombëtaren, po mbi gjitha kur flitet për Anglinë. Në vërtet, kur vjen momenti që jemi përballë Anglinë, siç ishte edhe para ca kohësh me përfaqësuesen tonë, gjithmonë kujtojmë atë golin, të themi, shumë bukur, po dhe fantazmë ose të anulluar. Kështu që është një nostalgji, një kënaqësi, gjitha për atë veprim të bukur, themi, nga ana teknike dhe forcës për ekzekutimin dhe realizimi një sukses, pavarësisht se me drejt pa drejt motiv nuk e kemi marrë deri sot, se u anullua i gol. E vërtet, ne do të ndalemi gjatë këtu, po Juli, jemi me fat në fakt, kemi histori të bukur për të rrëfyer edhe lojtarë që i kanë dhënë shumë futbollit shqiptar. Është vërtet, sot jemi përballë lojtarit më të madh. Jemi të emocionuar, duket edhe unë ti bashkë. Pra, ne është emocioni i papar dhe kënaqësi e madhe që të jemi afër këtij njeriu kaq të madh dhe ajo që e bën akoma më të madh te njeriu është një njeriu shumë i thjeshtë dhe shumë i mirë. Pra, është një gjë shumë e rrallë që mund ta gjesh në një nivel kaq shumë të lartë. Pra kjo është ajo që virtyti që e ngre akoma në mend pedestial këtë njeri. Kënaqësi e madhe që e kemi pranë. Me shumë kënaqësi do bëjmë. Faleminderit, po edhe Juli nga ato themi lojtarët përfaqësues që ka pas vlera të jashtëzakonshme, e mbi të gjitha edhe një djalë shëmbullor. Me fjalë të bukura e kemi nisur me shumë energji dhe bëhemi pak nostalgjik tani se si gjithmonë sjellim një insert me çaste të skaluarës që i duam shumë ne tifozët dhe të ftuarit dhe sigurisht do ndalemi tek ai episodi shumë komentuar në Wembley. Ndjekim kronikën dhe komentojmë së bashku. Super emocione, vazhdon mos e kuptosh si u anullua një gol i tillë, profesor. Tash duke parë shpeshherë nuk të jep në një justifikim, në një arsye se pse nuk e di, edhe në ato momente domethënë që me aq sa mundem me arbitrin kryesor që e mbaj mend ishte norvegjez, vetëm kaq që mbaroi, vazhdoni të lloj loja. Po gjëja e parë që bëti u shkua tek arbitri apo jo? Çfarë justifikimi? Jo, unë vajta si për energji përfitore për atë gol për të gëzuar, vetëm kur pam që asistenti kishte ngritur flamurin. Kështu që nuk e dim, edhe sot mos të ndatë tjetën edhe kur vajta si trajner në ekipin kombëtar që u përballë me Anglinë, edhe gazetarë në konferencë shtypi po të njëjtën pyetje si ka mundësi pse u anullua, kështu që po pra si vijoi ky diskutim, le të themi, nuk pati le të themi asnjë drejt këtij golit të anulluar, diskutimi qoftë brenda kombëtares, qoftë edhe nga media. Kishte pasaj mbrapa. Kujtohet shumë mirë që doktori e ekipit kombëtar të asaj kohë Luka Hiqimi pati një takim, një përshëndetje me të ndjerin Bobby Robson, trajnerin e kombëtares anglisë, dhe ishte shprehur që nëse do ishte anulluar për neve, për ekipin tim, nuk e di çfarë veprimi si do reagoje. Kjo ishte i diçka që mbaj mend nga ajo ndeshje. Një padrejtësi shumë e madhe për një kombëtar të vogël sigurisht si Jona. Dhe më duket rezultati ishte 1-0, 2-0 për Anglinë, nuk kujtohet eksakt, kështu që ishte edhe një moment shumë për ta cilësuar, domethënë edhe keshnimi i golit, kishim gati 3-4 minuta që po e qarkullonin shumë bukur topin. Domethënë ne po bëshim një aksion ose një situash, një përballje me Anglinë shumë
të bukur edhe arriti deri ke realizimi i golit. Domethënë edhe momentet që kaloshin ishin favor të ekipit tonë. Sigurisht, edhe tani që e thua me detaje, besoj të ka shoqëruar për shumë gjatë ky gol. Gjithmonë. Patjetër. Thash edhe në fillim, e bukur kësaj është që për një futbollist do të thonë mënyra e ekzekutimit është shumë me nivel. Ti jesh me shpinë nga porta, një marrë dhe një goditje, atë në ekzekutimi ishte fantastik. Një gol e them që është bërë legjendë, Julia, apo sa herë shohim. Gola që shumë rrallë shikon edhe në futbollin e sotëm, pra një realizimi është perfekt, pra mënyra e të shmangurit të pozicionimit të trupit për të nxjerrë përballë portës dhe goditja e menjëhershme me këmbën e majtë bën të gol shumë herë më të bukur. Profesor, çfarë impakti ka patur ky gol në karrierën tuaj? Në Rumani kur transferuat në 91-shit e kishit parë atë gol, ua kujtonin? Jo, s'më kujtohet që ka qenë kemi gol për biset, por në momentin që na u dha mundësia dhe neve si futbolistë shqiptar që mund të lëvizin dhe për Europë, ishte kontakti parë që me Dinamon e Bukureshtit, më kujtohet që unë kisha vite që luaj edhe me shumë ekipe të Rumanisë, si me kombëtare dhe merr një pjesë në Europë, në Kupë Kampionë, Kupë Ballkanike ka qenë atë kohë, dhe sigur kisha lënë një shije të mirë edhe ke drejtuesit e Dinamos Bukuresht. Kjo ishte edhe një si edhe fat të themi që më afruan të isha pranë tyre. Sigurisht që ky gol është ai episodi që ne e komentojmë, por nga ana tjetër si është të përballesh me Anglinë në Wembley? Patjetër, Wembley në atë kohë kishte edhe atë pistën e atletikës, ishte një stadium të themi si një qytet gjigant dhe ishte ëndër për futbolistat. Kështu që ne na u dha mundësia të lunim me Anglinë dhe luajtëm në atë tempull të futbollit botëror, Wembley. Edhe shumë emocione. Më kujtohet edhe ditë para stërvitjes, biles unë nga jo kënaqësia, sigur e mora dhe i qik barin e fushës me vete, e ruajta. Dhe një emocion kur të them që Platinia madhë, nuk ju dha mundësia asnjë ndeshje nuk ka bërë në atë stadium. Dhe organizoi. Po prandaj themin ishte shumë i madh, jo më kot për çfarë të them ti. Jo, edhe organizoi ndeshjen e lajmtuarës së tij në stadiumin e Wembley vetëm për ta shijuar domethënë edhe atë fushë me kaq magjike, kaq. Çto pak edhe atë efektin e tifozëve, se edhe tifozët sigurisht kanë qenë ndryshe atëherë, më shumë ultras. Stadiumi patjetër. Në atë kohë në Wembley u lutë vetëm ekipi kombëtar dhe finalja e kupës së mbretit. Kështu që ishte e veçantë edhe për vetë futbolistat anglezë. Jo për ne që... Si ishin ato reagimet kur shënove golin? Pa tjetër, golin si do... Ja, do më thënë një ndjenjë gëzimi, do më thënë kur mendon që edhe në gjithë të stadium, në gjithë të... Të themi me atë tifozërin, me atë ekip të madhë, përmëndim e emrat që nga Shilton deri ke Gary Lineker që ishin futbolistat dhe portieri nga më të mirët në Europë dhe në botë. Kënaqësi që u shua me atë anullimin e gjyqtarit. Po, në fakt u anullua, po ai presioni tek stoli anglisë u ndje, u dukë një ekip i vogël e themi të strukur për para ati golit të profesorit. Të shti... Kur vjen në një moment... Se kur shek të pamje, se ti aty në atë moment dhe ndoshtë atë ke patur mundësin, sigurisht i shosh të gjitha këto. Vërtet, do më tonë edhe gjithë skuadra dhe pankina jone, ndjenë atë gëzimin e golit, por kuptohet kur vjen që nuk të shkon... Gëzim që zjati pak. Gëzim, do më tonë zjati shumë pak, edhe prejt një reagim ndryshe që se ndodhi, që edhe sot nuk... Se disi kanë reaguar mediat dhe huaja, mediat angleze, po mediat shqiptare, qëfar reagimi patin atë kohë? Jo, thjesht vetëm këtë më kujtojë që një gol i realizuar me ekzekutim një goditje perfekte dhe. Kjo ishte si mbyllje, si e bura këti goli. Se sot kushe di që titu i do kishim në nga tabloidët e huaj, po të shënon dhe të mëllari një goli anglisë, apo jo jo një? Pra, sa më shumë vitet kalojnë, aq më i bukur bëhet kë goli, sepse të realizohet në atë stadium i tikë dhe në kundrejt një skuadër si Anglia, merë vlerë akoma më të mëdhaja. Pra, pavarësisht se ishte e regullt, apo nuk ishte e regullt, dhe u quajt e regullt, apo nuk u quajt e regullt, a ishte një realizimi për kryer.
dhe atë mund ta bëjnë vetëm lojtarët më dhej dhe sidomos profesor Sule. Mirë, flasim tani për futbollin që ka ndryshuar shumë sigurisht nga ajo kohë. Në syrin tënd ka diçka që ka shkuar keq rrugës për sa i përket futbollit në Shqipëri? Ja, futbolli kudo. Edhe në Europë, në botë, edhe në vendin tonë, futbolli për mua ka evoluar. Dhe më thënë, ka ndryshime shumë të mira dhe shumë pozitive. Sidomos ke ritmi i lojës, është një ritëm jashtëzakonshëm. Futbollistët janë shumë të përgatitur, sidomos nga ana fizike. Dhe normal që edhe taktikisht të gjithë ekipet të që e përgatisin njerëz zakonisht mirë lojën për balë kundështarit. Kështu që mendoj edhe në kampionatit tonë, janë këto ndryshime, mbase mund të themi që mungon në i individ ose në i talent si që ishin në kohën tonë, por futbolli ka ecur, ka evoluar dhe kampionatet bëhen akoma më konkurrencë. Ndoshta kjo është në fakt se unë shoh ato pamje dhe bëj këtë krahasimin tani që çdo gjë duket kaq bukur edhe e kuruar, po atëherë sikur ishte futbolli pak më fisnik edhe këto lojtarët më bio, më talentet pastra. Sepse nuk kishin edhe këtë ngjeshje ose të numrit të madh të ndeshjeve në atë kohë. Do të thonë gjatë javës mund bëshim deri në 2 ndeshje për 7 ditë, kurse sot i kemi 3-4 ndeshje, duke futur edhe themi edhe Champions League-ën, atë fusim edhe kupat, ka shumë ndeshje. Prandaj dhe ekipet janë rritur në numër në organik. Do të thonë në kohën tonë nga 20 sot janë bërë 26 dhe 30 lojtarë që rinë për të shfryzuar gjatë gjithë periudhës që është shumë ngjeshur me ndeshjet gjatë gjithë kohës. Shkojmë pak tek Anglia, e cila edhe ajo ka ndryshuar, le themi, nuk luan më me topa si gjatë, ndërkohë nga ana tjetër ka ndryshuar edhe Shqipëria, jemi bërë pak edhe ne kujdesemi shumë të mos pësojmë, apo jo, jemi bërë pak më italian. Të shi edhe trajnerin reja italian e kemi dhe e ka të... Dobësia. Atë dëshirën, si themin, përgjithësi të italianve që të kapin ke rezultate. Gjithse trajnerin reja por përpiqet domethënë të fusë atë idenë e tij, siç e kemi përmendur gjithmonë me lojën me skemën e tij 3-5-2, që kjo është shumë rezultative, por duhet të kesh edhe lojtar tipik, sidomos dy anësorët, që këto të bëjnë një mbështetje si për sulmin dhe për mbrojtjen. Kështu që edhe trajneri i reja është bazuar te kjo dhe mendoj të çoj deri në fund. Rezultatet do të dhanë në National League-ën. Kështu që shpresojmë që në të ardhmen përsëri të kemi rezultat. Se ne jemi në emocionet e europianit dhe me si presim të ripërsërisim edhe njëra ato emocione, Shqipëria të kualifikohet. I kemi, le themi, ato shanse të kualifikohemi shpejt? Atëre, futbolli sot ka arë, si që përshikojmë, i përmendë dhe ju jo eliminimet e Hollandës, Portugalisë. Po, surpriza. Të themi surpriza, kështu që pse jo edhe ne ta provojmë, dhe më thënë, dhe në maksimum duke parë edhe e curin e lojtarve ose formën e lojtarve që do kënë gjatë kohës. Me gjithë unë, me këtë jam që futbolli sot nuk ka nëjë diferencë të jashtëzakonshme. Është një loj që është rritur shumë fizikisht, por janë të përgatitur edhe nga ana taktike, trajnerë. Kështu që pse jo dhe Shqipëria të aprovoj dhe për rezultate të mira. Nuk ka diçka që i mungon këtë ekipi? Le të themi ose nëse krahason, ka diçka që ka më mirë se atëherë, po diçka që i mungon ndoshta? E themi në përgjithësi të gjithë ne që merrem me sportin, ose specialistët që sigur po mungon ai lojtari i fundit, lojtari asist. Megjithëse trajneri reja me të gjitha këto ndeshje të themi miqësore, po i provon, po merë dhe element, si që është përshëmu Kalaku, të themi edhe Bare, që në më dënë të përvoj ke kjoj, themi, lojtari i asist. Dhe në përgjithsi, pastaj repartet i kemi si që janë forcuar ke Porta, ke mbrojtja edhe me sulmin. Por, për mendimin tim, akoma nuk kemi atë lojtarin, themi, të fundit për si që shprejmi ne për pasin e fundit për të shënuar.
Mirë, ne do t'i kthehemi vazhdimisht këtij diskutimi, se nuk kemi ku shkojmë duke pasur profesorin në studio, po ndalemi pak tek europianit dhe tek sfida që luhet në orën 18 në Wembley. Kemi Francë, Angli-Gjermani, se Franca na u skualifikua, nga mbetur tek Franca. Një sfidë jetike dhe shumë e rëndësishme sigurisht për të dy ekipet, por nga ana tjetër është edhe historike si përballje. Në Wembley luhet Angli-Gjermani. Do t'i hedhim një sy formacioneve dhe jam me specialistët më të mirë për t'i komentuar këtë herë. Do t'i kemi edhe grafikisht shfaqje, do t'ndalemi me Anglinë, e cila do t'luaj me skemën 3-4-3. Në majën e sulmit do t'i jetë si gjithë një Harry Kane, indimuar nga talenti Risaka dhe Sterling. Si e shohim të formacion, Juli? Është e vërtet, kemi një ndryshim të Anglia, sepse po shfaqet me një rështim ndryshe nga që kemi parë në këtë Europian, pra është e njëta gjë që bëri dhe Franca në ndeshjen e mbrëmshme, që u shfaq me një tjetër rështim dhe normalisht asimilimi i shpejti i skemave taktike çrodit në njërë skuadrën dhe nuk merë rezultatin e dur, por besoj që duhet jenë qartë të ajo që kërkojnë, të ajo që kam bërë dhe normalisht kam pasur shumë kohë për ta përgatitur ndeshje, jenë të detyruar të shkojnë në këtë lloj sistemi, sepse siç kam bërë një analizë më hershme të këtij sistemi, është detyruar sepse në fazën 25 metrat e fundit është shumë e vështirë të mbrohesh me 4 lojtarë, sepse kundërshtarët po sjellin tashmë shumë lojtarë në atë linjë dhe normalisht je detyruar që një nga mesushorët të zbresi dhe të forcojë linjën e fundit të mbrojtjes. Pra janë të detyruar që të shtojnë një mbrojtës dhe normalisht e kanë shtuar që në fillim, duke u rreshtuar direkt me 5 mbrojtësa për të qenë më të sigurt. Dhe kjo i jep dhe siguri dhe në goditje standarde që jep një forcë akoma më të ebër skuadrës. Pra detyrim për nga rreshtimi që është rreshtuar Gjermania, edhe Anglia ka bërë të njëjtën gjë në rreshtimin e saj. Pra kjo është ajo që shoh. Nuk duket pak sigur, nuk po e gjen këtë skemën perfekte Anglia se ka ardhur me ndryshime në këtë 4 ndeshjet. Është e vërtet, Anglia nuk ka një skemë fikse dhe normalisht është shfaqur me ndryshime të tepërta, po ka shumë cilësi si skuadër. Pra është një skuadër që ka shumë cilësi në individ dhe mundohet që të rezervoj kundërshtar dhe pastaj të besoj aftësisë të lojtarëve të saj për të nxjerrë nga situata dhe për të shkuar te goli. Pra kjo është ajo më tepër që e filozofon këtë lloj skuadre në këtë aspekt, sepse ka në gjirin e saj një sulmues si Harry Kane, ka Sterling, ka lojtar Foden, lojtar shumë të mirë, pra lojtar që kanë shumë cilësi, por duhet marrë masa për të përgjigjur në mënyrën e durë gjermanëve, sepse edhe gjermana krau tjetër janë një skuadër shumë ofensive. Do shohim edhe formacionin gjerman. Një skuadër shumë ofensive. Po profesor, gjithë këto yje dhe Anglia që përpiqet, si ka mundësi që nuk po e gjen atë fitoren gjithë këto vite, nuk din të jenë fituesit? Tash për Anglinë dihet që është skuadra, ekip, përvoja, eksperienca, trofet, gjitha i kanë. I ka të gjitha komponentët. Pa tjetër, por kuptohet të trajnirët të shi, gjithmonë e rishtojnë skuadrën edhe në përballet kundërshtarit, si që është konkretisht Gjermania. Me gjithë të, kjo ndeshje do jetë shumë e luftuar për mua. Skuadra që japin tonin në Europë dhe në botë, mos themi dhe kampion në Europë dhe botë. Por nuk ka rëndësi rreshtimi, janë lojtarët, janë vlerat e tyre që do japin këtë. Unë mendoj që kjo ndeshje do jetë shumë interesante dhe me një rezultat shumë të ngushtë. Domethënë kush shënon ai mendimi dhe fitoi. Po se tani vërtet mund të hedhin fajin kundërshtarit, do përshtaten ata me kundërshtarin. Po si ka mundësi që janë yje gjithë kjo përvojë? Tani ka diçka që çalon te këta vet apo nuk ka? Që s'din të fitojnë. Se janë gjithë këto vite. Po nëse në përballjen e sotme, pra mund të ketë një rezultat jo të mirë për Anglinë, kjo nuk është një dështim shumë i madh se përballë tyre është Gjermania, pra nuk bëhet fjalë për situatën që ndodhesh Franca. Dje, eliminim madje shumë i trishtuar për këtë skuadër, sepse por në situatën e kësaj është shorti ai që nuk ishte në favor të Anglisë, që e përballi direkt me Gjermaninë, dhe ndoshta mund ta ndërpresë rrugtimin e saj, por ata besoj që ndeshja është për tu parë dhe pastaj për të analizuar se çfarë shkoi dhe çfarë nuk shkoi në këtë ndryshim që ata bën. Të i lëmë analizat, po? Të që tha dhe Juli që nuk dohet në i qudi që të eliminohet, me që jam i qikë. Tani që nuk presim. Me qikë ganoj nga Gjermania, shu që edhe mund të jetë kjo që të eliminohet. Por, është një ndeshje që, të më tënë, ke yjen e futbolit, dhe besoj se do shohim një shfaqje, një spektakël, dhe kuptohet, më i mirë të fitojë,
Tani, më duket sikur po mban anën e Gjermanisë. Është vetëm te kjo ndeshje apo je fan i Gjermanisë? Jo tifoz, po jam futboll dashës i Gjermanëve. Gjermanëve, mirë. Shkojmë tek skema e Gjermanëve se si vinë të rreshtuar sot përballë Anglisë. Lëvi përgjigjet me të njëjtën skem, por me një ndryshim në majën e sulmit, do të jetë Werner nga fillimi dhe Gnabry. Thomas Müller është rikuperuar dhe e nis si titular, Juli. Është ka ndryshime dhe Goretzka është lojtari kyç i kësaj skuadre që pritet që të jetë shtylla kryesore mes fushës së Gjermanisë, është ai lojtari që pritet shumë në këtë ndeshje sepse është një lojtar me shumë potencial, është lojtari i kombëtarëve të Gjermanisë që nga moshat që nga kombëtarja e moshave ka ardhur duke u ngritur deri lart dhe tani tashmë është lojtar stabil i kësaj skuadre dhe Gjermania ka ndier mos prezencën e tij në këto ndeshje të para në grup. Pra, lojtarët e tjerë janë gjithë lojtarë të goditur, Kimmich, Gosens, kemi dhe Gundogan stol sot, është përgjigjur më shumë të lëv kritikave. Është vërtet sepse presioni që ushtrohet për Gorenzën është shumë i madh dhe është ai lojtari që Gjermania e ka si shtyllë kryesore pra në lojën e saj. Duke i bashkëngjitur dhe Toni Kroos që ka eksperiencën e duhur për ashtu. Pra rreshtimi i Gjermanisë nuk është si Anglisë që është i imponuar. Rreshtimi i Gjermanisë ka ardhur prej shumë vitesh, pra po Gjermania po luan me këtë lloj mënyre loje, pra po shfaq këtë mënyrë loje dhe e ka më të asimiluar këtë lloj sistemi. Pra kjo i jep ndoshta pak avantazh për ndeshjen e sotme sepse po luan me rreshtimin që ajo ka luajtur gjithmonë. Kurse Anglia është ndryshueshme. Pra kjo është ndryshimi, por kemi një përballje direkte, një përballje që në rreshtim është përballje ball për ball, pra ku të gjithë kundërshtarët do kenë lojtarët e tyre ball për ball dhe dy luftimet dhe fitimi i dy luftimeve nga çdo lojtar mund të çojë në superioritet numerik skuadrën e tij ose mund të çojë në disavantazh skuadrën e tij. Pra kjo e përmbledh ndeshjen, do jetë një ndeshje shumë e bukur për të parë sepse do të ketë shumë duele të forta. Këtë presim të gjithë nga ana tjetër. Trajneri Löw gjatë këtyre ndeshjeve të Europianit edhe ka pasur kritika edhe për vetë lojën, për vetë rezultateve, por mendoj që edhe vendosja lojtarëve edhe skema që përdor. Mendoj që sot Gjermania do të japë atë maksimumin sepse vetë për karakter të gjermanëve kur kanë një objektiv ose kur kanë një finale, ato duket sigurisht disiplina gjermane fiton gjithmonë. Po nga ana tjetër mbrojtja gjermane, si është se nuk ka ndryshime shumë në pjesën poshtë, ndërkohë nga ana tjetër mbrojtja ka çaluar. Ka patur edhe ato oscilacione dhe veta edhe ky Hermes nuk është se ka qenë në maksimumin e tij, megjithëse gabime që ndodhen, por kryesore është që e kanë atë tipikun e lojës të përqendruar dhe Gjermania është në maksimum për të nxjerrë edhe këtë se është ndeshje kampion, ndeshje finale, ndeshje fort e luftuar. Është një sfidë që nuk është normale, i kalon sigurisht kufin ndonjëherë edhe për te futbollit. Unë them të ndjekim një kronikë se si vin këto dy skuadra përballë njëra tjetrës dhe e komentojmë së bashku. Po, ndihem i sërdin, po nuk mundri pa e thënë atë komendi që patëm, po të kishim varin, ai goli jo nuk do ishte anulluar. Fatkeqësisht ishte varin atë kohë. Nga ana tjetër rikthehemi tek Angli-Gjermani, është një sfidë profesor që le të themi shkon është gjithmonë përballë në një pikë apo në një tjetër dhe këtë herë vinë në 1-8 dy skuadrat pak herët si një finale parakoshme. Ky është kombinati shorti. E përsërisim që janë ndeshje të luftuar, ndeshje që pritet nga të gjithë që të arrinë në atë nivele ku pritet të dyja skuadra. Kështu që unë jam me atë që ndeshje dhe jetë shumë interesante luftuar dhe anoj gjithmonë pa nga Gjermania që e morëm vështë. Nga nga tjetër edhe trajneri Southgate ka një pengë se që flitet për Angli-Gjermani, kujtohet ajo penaltia e vitit 1996, si ajo që komentuam dhe në bashkë. Në si punë e golit. Trajneri edhe do jetë pregatitur të shkoj deri në fund edhe për penalti. Shku që shpresojmë që të shikojmë, pastaj ke penaltia është edhe... Kjo e bënd tjetë pak më shumë presion. Presion, po edhe goditit e penaltive janë edhe fatë në gjitha që mund ndodhë dhe ajo që dikush edhe ta mbasi. Ndërko asë Joakim Löw sigurisht nuk dorëzohet. Pa tjetër. Edhe nuk dëshiron të largohet pa trofeon. Trofeon edhe ka fituar edhe dhe kërkoj pa tjetër, por në gjitha që trajneri duhet mendoj që mos të lija apsira, do më të në dhe këtyre
lojtarëve themi individual, se në një moment edhe individi del në pa edhe të realizon, si që është Sterling me Kane, që që edhe Gjermania do jetë shumë e përqendruar edhe në mbrojtje, por edhe për lojën sulmuese që të shënoj. Ndërkohë, Juli, ne kemi komentuar gjatë gjithë rrugëtimit në European të dyja skuadrat. Kanë pasur atë kohën e mjaftueshme tashmë për të korrigjuar ato gabimet që kanë bërë? Po, të dyja kanë pasur kohën e mjaftueshme, sepse ky European ka bërë të mundur që ndeshjet mos kenë një diferencë kohore prej 3 ditësh, por ka bërë që koha e ndeshjeve të jetë në 6 ditë, pra nga grupe të vish në një ndeshje tjetër, pra të ke shumë kohë për ta përgatitur ndeshjen. Kjo është gjëja që i duhet trajnerit. Pra kjo është gjëja që kërkon gjithmonë trajneri, që të ketë sa më shumë kohë të përgatisin ndeshjen. Pra tani ndeshjet po flisin për një futboll bio në të shkuarën ku nuk kishte informacion, nuk njiheshin lojtarët, nuk kishte parë se çfarë lojtari kishte përballë, do ishte prezantimi i parë dhe 10 minutat e para ishin vetëm njohje. Kurse sot njohja është nëpërmjet video analizave, nëpërmjet informacionit që ke dhe trajneri merr masat edhe për fintën më të fundit që mund të bëjë një sportist në fushën e lojës dhe përgatit skuadrën e tij për dubluar rolet ose për dubluar lojtarët veçantë ose për të përgjigjur atyre në pikat e tyre më të forta dhe më të dobta. Pra kjo është ajo që kërkohet dhe tashmë kohën e kanë. Pra, besojmë që do shohim një ndeshje shumë të mirë taktikisht dhe një ndeshje që besoj do na japi shumë kënaqësi për të parë më tej. Përballje që e cila skuadër del nga kjo përballje merr një benefit shumë të madh, merr një bonus shumë të madh, merr një potencial shumë të madh për shkuar drejt finalit, sepse rrugtimi është i tillë që nuk mund të ketë, nuk ka më skuadra big. Pra, nuk kanë më skuadra big përpara, mjafton të jenë konkrete, të jenë serioze dhe mund të arrijnë shumë kollaj në finale. Të gjitha këto që tha Juli, në fakt është e vërtetë, janë bërë diferencat me skuadrave shumë të vogla, përveç faktit që bën tifo për Gjermaninë. Cilën nga këto dy skuadra sheh më larg edhe rrugtimin që kanë bërë deri tani, apo cila është pika e fortë e dobët e secilës skuadre? Të shihet tham për Gjermaninë ka pas ato ndeshjet me oscilacione dhe kështu, por dhe Anglia nuk është se ka treguar potencën e fortë, domethënë edhe në rezultat ose në shënimin të golave. Por gjithsesi këto janë gigantët e futbollit që kur vjen momenti për të arritur maksimumin ose objektivin, ato i shfaqin ato vlerat e mëdha. Kështu që prandaj pritet një ndeshje tamam e yjeve e kampionëve dhe shpresojmë të kënaqen të gjithë. Është e vështirë të bësh dallime, po nga ana tjetër ashtu siç thua ti, një ndeshje e luftuar, luftë për jetë vdekje thotë edhe Southgate. Ndjekim kronikën dhe e komentojmë së bashku. Ka që rëndësishme kjo ndeshje futbolli? Si një finale dhe mendoj kush kalon, do jetë kandidate pretendente për fitimin e titullit. Tuk e parë edhe skuadrat që i kanë. Se të dy shkojnë tek ajo jetë vdekje. Kjo është një sfidë, siç e thonë gjithë, që do shfaqet ose do zhvillohet, do japë rezultatet ato detajet e ndeshjes. Siç janë edhe ynë edhe vlerat individuale që kanë lojtarët. Nga ana tjetër, po të Jonim Löw thoshte që do të fitojë ajo skuadër e cila do t'i administrojë më mirë nervat e saj. Ju kujtoni ndonjë përballje të tillë me shumë tension? Patjetër që çdo ndeshje ka të tensionin e saj. Ju personalisht më kujton diçka? Por kur mendon një që duhet ta fitosh, aty tensionat janë edhe më të larta, që ke atë dëshirën që patjetër ta fitosh ndeshjen. Kështu që është momenti që sido që të vijë rezultati i kësaj, të gjithë janë në tensionin që ta kalojnë. Kështu që të jep vetë si thua kjo ndeshje, kjo përballje këto skuadra atë tensionin për kushtimin në maksimum. Sigurisht ne u ndalëm gjatë tek sfida me Anglinë dhe ai gol, po kujton një sfidë që le të themi ka qenë kështu për ty jeta vdekje, më shumë e vështirë. Po, edhe kujtojnë këto finale, themi, kundra... Cilën më kujto? Po, këto kryesore, themi, derbi të fanshëm të kohës, me Partizanin, Tiranën, apo themi dhe Shkodrën, Avlorën, këto ishin ato derbi që tjeqin tension dhe shumë emocione. Ku, edhe fitonin, po nga njëra dhe e rumni.
Mirë, tek finale dhe lavë. Juli, ndërkohë, Lëvi duket vërtet më i qetë, edhe në atë që farë shpre, Southgate kujton dhe pak hakmarjen si për të motivuar lojtarët. Është e vërtet, të dy trajnerët janë të qartë, pra paka shumë janë në një ditë linjë, pra këto ndeshje zgjidhe nga detajet, nga momentet të caktuara, pra një lojtar mund të zgjidhe ndeshje në aspektin pozitiv dhe në aspektin negativ. Kemi parë bigët të përparme që ju eliminuan, pra ka gabuar De Ligt, ka gabuar Vilajdum, ka gabuar lojtar kryesor, të Franca dje këtë pasur... Kemi dhe shkarkim dhe dëburë që është largimi dëburë, që është lajmi fundit. Lajmi fundit, por do them që këto ndeshje të gjithë specialiste janë bindur që do zgjidhen nga detajet. Nuk mund të ketë dominim në këto ndeshje. Që të dominosh në tila ndeshje, do t'jesh super perfekt. Pra do t'jesh në perfekcion që t'arish dominosh një kundështar të tilë që ke përballë. Si Anglia, Gjermanin, por edhe Gjermania, Anglin. Pra në të dyja anët është ndeshje që do zgjidhet në detaje dhe do t'jetë në momentet të saktuara ato pak gabime ose ato pak element plus që mund bëj një lojtar në fushën lojës mund t'jenë vendimtar në përfundimin e ndeshjes. Që mund t'sjellin sigurisht një rezultat ndryshe nga ish parashikohej, siç na ka ndodhur deri tani. Nga ana tjetër, mediat janë ato që përcjellin të gjithë atmosferë dhe kur flitet për të karikuar skuadrën, mediat angleze nuk kanë konkurrencë, kanë gjithmonë ngjetje. Ndjekim se si e presin ato këtë sfidë përballë Gjermanisë. Super gjetje mediat angleze, na shkaktoi të qeshura kjo kronike përgatitur nga Erion Shkambi. Nga ana tjetër, profesor, ju atëherë ishit rehat me mediat, apo e kam gabim? Sigur nuk ju ngacmoni shumë. Ja. Të vëshën e kishit në anë, tuaj. Ishë fare, po të ishte dhe fare, por... Kishin sigurin? Edhe mediat kanë atë rolin, faktorin e vetë, edhe për këtë ndeshje, dhe që ndikonë ose themi Kane nuk ka shënuar, është një motivim edhe për të. Kështu që sot media kanë rolin e tyre si për thënë një shtytje edhe vetë skuadrës ose lojtarit si individ. Kështu që për kohën tonë s'bëhet fjalë që ishte kjo media këto ka qenë zgjeruar. Se Harry Kane-in po e mbështesin shumë mediat atje, ndërkohë me mediat i kishte mirë punët të tu atëherë, po le të themi me jetën shoqërore, ku dion si të thrisnin, si ishte një ditë normale jotja? Ja, në atë kohë po thuj se gjithë java ishte qimere, edhe njerëzit merreshin me sportin, me ndeshjet, e sidomos me futbollit, e sidomos kur kishin që vishin të ndeshjet e burrat, fortat, derbi, si quaj, gjithë javën kishte diskutime, kishte parashikime të ndeshjes, që i jetojnë në pëthuj se gjithë javës, si para ndeshjes edhe... E ishe këshu i për këdhe i lurim shëshëria, po? Mirë. Nuk e ankesa. Nuk kam ankesa, sepse edhe me kundështarët kam shkuar shumë mirë, biles si temi në fush ishim kundështarë, por jashtë ishim edhe shokë, ose ishim edhe studenta bashkë që ishim një grup i mirë, pëthuj se nga gjithë skuadrat e kryqitetit. Nuk ka mundësi të ndodhin ndryshe, se me këtë qëtësi që ka, në ka dhënë neve qëtësi, se kemi qenë më impulsiv e të tjera, kurse tani kemi fituar një qëtësi këshu olimpike. E mbëllim me këto kujtimet bukra, se në Wembley do bëhet në ambi pak më vonë, po në ndërkohë u rikëtë pak. Jo, në ta është që do jetë një rezultat i ngusht, po gjithë mon... Nuk do kemi shumë gola, po. Pozitiv nga Gjermania. Po fiton Gjermania. Mon të me një gol. Do fitoj Gjermania me një gol. Juli, ma bëjtë ti një parashikim të shpejt? Është ndeshje që unë dua që të zjasi. Pra kjo është ajo që dua të zjasi. Shkoj edhe me shpejtha dhe me penaltim të në fundë. Keqa krajsi e merë. Unë falenderoj shumë profesor që ishit me në studio. Ishte krajsi dhe sigurisht ka qenë një ndër emisionet më bukura që kemi bërë deri tani, Juli. Falenderoj edhe Juli së bashku dhe sigurisht do të përjetojmë emocionet e ndeshjes orës 18 në Wembley dhe më pas do të takojmë sërish së bashku në orë 20:15 minuta.